Shefja e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID në Kosovë, Liza Magno, tha se pas sundim të mirëfill të ligjit, Kosova nuk mund të zhvillohet ekonomikisht. Në një intervist për zërin e Amerikës, zonja Magno tha se sundimi i ligjit është faktori thelpsor për nëzitjen e investimeve në vend. A lot of people talk about jobs, unemployment and... Shumë njerëz flasin për punën, papunësinë dhe mundësitë për të fituar të ardhurat këtu në Kosovë, por kjo nuk është e mundur nëse nuk ekziston respekti për sundimin e ligjit. Sundimi i ligjit është jashtëzakonisht me rëndësi për investitorët vendase të huaj për t'i lënë paratë e tyre në Kosovë, sepse atyre u nevojitet siguri se kontratat do të bazohen në ligj, kushtet e kontratave do të respektohen. Prandaj kemi dy projekte që i kemi nisur së fundmi, të cilat e përmbushin njëri tjetrin. Njëri është qeverisja ekonomike që siguron se mjedisi të bërit biznes është i përshtatshëm për investime dhe mundësi ekonomike në Kosovë, si dhe siguron që mundësit për korrupsion janë të papërfillshme, ndërsa pjesa tjetër është vënja në jetë një programi për drejtsinë komerciale, tha zonja Magno. Sundimi i ligjit dhe ofrimi mundësive të barabarta do të jetë edhe synimi kryesor i Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar në vitet e ardhshme në Kosovë, tha ajo. But the next 5 years, as we develop our next country strategy. Në 5 vitet e ardhshme, derisa ne zhvillojmë strategjinë tonë të re për vendin, do të nënvizojmë llogaridhënien që nënkupton zbatim të vazhdueshëm të ligjit, meritokracinë dhe mënjanimin e mundësive për korrupsion, po ashtu për qeverinë dhe qytetarët të përkushtohen në zbatimin e reformave pozitive politike që janë vendosur. E dyta do të jetë ofrimi mundësive dhe këtu referohem jo vetëm mundësive ekonomike, por mundësive për t'u angazhuar si qytetar të Kosovës, tha ajo. Zonja Magno tha se deri tash USAID ka investuar rreth 900 milion dollar amerikan në Kosovë dhe ka krijuar mira vende pune. Maybe to illustrate the economic impact of USAID assistance. Ndoshta për të ilustruar ndikimin ekonomik të ndihmës së USAID-it, do të flas vetëm për 2 vitet e fundit ku mbështetja jon posaçërisht në sektorin privat ka krijuar mbi 6000 vende pune. Punësimi është një problem i madh këtu, prandaj është me rëndësi që ne të krijojmë apo të ndihmojmë në krijimin e mjedisit dhe të rrethanave që mundsojnë punësim, si dhe të krijojmë aso vende pune që janë shumë produktive dhe që ofrojnë punësime të mbetutjeshme në të ardhmen. Pra për këto punë që janë krijuar në 2 vitet e fundit, po ashtu jam krenare ta përmend faktin që rreth 40% e tyre janë për gratë dhe 41% për rinin, tha ajo. Zonja Magno tha se Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar do të vazhdoj bashkëpunimin e ngushtë me Kosovën për aq kohë sa Kosova ka nevojë për të shënuar sukses të plot në sfidat që ndodhen para saj. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.